Lavdi Zotit. Praise God. Mirëmbrëma të gjithëve. Good evening, everyone. Kam një lajm të mirë për ju sot. I have a good news for you today. Jezusi është Zot Jesus is Lord, dhe ti je kryevepra e Perëndisë. and you are His masterpiece. Fjala e Zotit thotë Efesianët kapitulli 2 vargu 10. The word says in Ephesians chapter 2, verse 10, Në fakt ne jemi vepra e Tij, we are His workmanship, e krijuar në Krishtin Jezus created in Jesus Christ për vepra të mira for good deeds që Perëndia përgatiti që më parë that God has prepared for us, që ne të ecim në to. for us to walk in them. Një përkthim tjetër thotë që ne jemi kryevepra e Tij. Another translation says that we are His masterpiece. Edhe është ai shembulli që në hotele ka një çelës që hap çdo derë. And it's the example that in hotels there is a key that opens every door. Edhe përmes këtij çelësi kopjohet çdo gjë tjetër. And through this key is copied every other key. Perëndia të ka krijuar ty God has created you që të jesh një kryevepër. to be a masterpiece. Edhe gjithmonë kur unë flas me njerëzit, And always when I talk to people me besimtarë të ndryshëm, with different believers, edhe kur më tregojnë problemet e tyre, and when they show me their problems, unë i them këtë varg. I say to them this verse. Edhe dikush më tha pastoru, unë nuk e ndijej. And somebody told me, Pastor, I don't feel it. Edhe pyetja ime është pse nuk e ndjejmë ne? And my question is, why we don't feel it? Sot në mëngjes kur unë po lexoja këtë varg, Today in the morning when I was reading this verse, ishte njësoj sikur po kërcente brenda it meje. was like jumping inside of my belly. Është duke u trasuar që unë jam kryevepra jote Zot. It is like stirring up inside of me that I am His masterpiece. Unë jam krijuar në Krishtin I Jezus am created in Jesus Christ për vepra të mira for good deeds që Perëndia i ka përgatitur that God has prepared që më përpara. long ago before. Dhe jo vetëm që jam krijuar, Not only I have been created, po jam krijuar të jetoj, but I have been created to live, edhe jam krijuar të ec. and I have created to walk. Jo vetëm për një ditë, Not only for one day. jo vetëm në ditën kur unë pranova Jezu Krishtin si Zot në jetën time, Not only on the day when I accepted Jesus as my Lord and Savior, por gjatë gjithë jetës time, but throughout all my life. Zoti do më shoqërojë mua me vepra të mira. God is Halleluja. going to come after me with good deeds. Mirë po, shumë besimtarë nuk e ndjejnë këtë gjë që të lëvizin të kërcejnë në zemrën e But tyre, many believers don't feel this, that they have to dance and move in their hearts. sepse kur ata bisedojnë me mua për veten e tyre, Because when they discuss with me about themselves, ajo që kanë zbuluar është kjo. what I have understood is this thing. Ata i referohen eksperiencave të tyre në jetën e tyre. They refer to their own experiences in their lives. Ata i referohen të shkuarës së They tyre, refer to their past. por ne nuk duhet të lejojmë eksperiencat tona, But we mustn't allow our experiences, rrethanat tona, our circumstances, ndjenjat tona, our feelings, simptomat tona, our symptoms, dhimbjet tona, our pain, pamjen e jashtme our appearance, që të përcaktoj atë që ne jemi në Krishtin define Jezus. what we are in Jesus Christ. Fjala e Zotit thotë që ai na ka krijuar ne kryevepër në The Krishtin Word of God says Jezus. that He has created us a masterpiece in Jesus Christ. Ne jemi kryevepër. We are a masterpiece. Unë jam kryevepër. I am a masterpiece. Fjala e Zotit e thotë The këtë Word gjë. of God says it. Unë duhet ta besoj I have to believe it. dhe duhet të reagoj ndaj fjalës së And I have Zotit. to react to the Word of God. Besimi nuk duhet jetë asnjëherë pasiv, duhet jetë aktiv. Faith shouldn't be passive, but always active. Dhe unë duhet të jetoj sipas kësaj fjale. And I have to live according to this word. Ky është lajmi i mirë në këtë mbrëmje për ty sot This që po e is the dëgjon. good news for this afternoon. Ti duhet ta kapësh dhe ta zbresësh në zemrën You tënde, have to take it and receive it in your heart. pavarësisht se si duket jeta jote. It doesn't matter how your life looks today. Ti thua unë jam një kryevepër. You still can say, I am a masterpiece in Jesus Christ. Jezusi banon brenda meje. Jesus lives inside of me. Fjala e Perëndisë është vullneti i zbuluar i Perëndisë. The Word of God is the revealed will of God. Bibla e thotë, e shkruan The Bible says it and it writes it.
Dhe unë duhet ta besoj. and I have to believe it. Unë duhet të gëzohem dhe të falenderoj Zotin. I have to rejoice and to worship God and to praise God. Por problemi është ky. But the problem is this. Për shkak të natyrës tonë njerëzore, Because of our human nature, ne të gjithë bëjmë gabime. we all make mistakes. Për shkak të gabimeve, Because of these mistakes, ne zhvillojmë zakone të këqija. we develop wrong and evil habits. Njerëzit na bëjnë padrejtësi. People do injustices to us. Ata mund të gabojnë me sjelljet e tyre kundra nesh, They might do something wrong to us with their attitude and behavior. për shkak të këtyre ndodhive, And because of these things, ne fillojmë të bëhemi negativ. we start to become negative. Dhe ne zhvillojmë një zakon si turpi, ndjenjat e turpit. And we develop like a shy habits. And So we are intimidated. Ne kemi turp që të shikojmë veten tonë pas syve të themi And ti we je are një kryer vepër. ashamed to see ourselves in the mirror and to say you are a masterpiece. Ne kemi turp të themi vetes tonë unë jam një kryer vepër. We are shy to tell ourselves that I am a masterpiece. Më kujtohet që po lutesha për dikë një ditë, I was praying for someone one day, edhe I thash thuaje pas meje. and I said to him, repeat after me. Nuk po e thoshte. And he wasn't saying that. Pse? Why? Sepse është ndjenja e turpit. Because it is the feeling of being ashamed. Por sot është dita që ti ta thyesh turpin But në emrin e today is the Jezusit. day for you to break the shame. Dhe pas turpit vjen faji. And after the shame comes the guilt. Shumë besimtarë ndihen fajtor. Many believers feel guilty. Dhe pas fajit vjen pas siguria. And after the guilt comes the uncertainty. Dhe për shkak të pasigurisë ne nuk marrim dot mrekullinë e And Zotit. because of these uncertainties, we cannot receive the miracles of God. Sepse ne nuk e afrohemi fronit të Zotit me guxim. Because we don't go to His throne with boldness. Perëndia thot afrohu te froni i hirit me guxim për të God says, marrë come nga to lavdia e His tij. grace with boldness to receive from His glory. Sido që të jenë problemet e tua, sot I thua, unë do afrohem te froni i hirit dhe do marr However your guxim, problems do might marr be, bekim. you can say, I am going to the throne of grace and I'm with boldness and I'm going to receive the glory of God. Unë e thyej turpin e edhe poshtë në emrin e Jezusit. I break the shame in Unë e thyej ndjenjen e fajit në emrin e I Jezusit. break the feeling of guilt. Unë e ndjej pasigurinë në emrin e Jezusit. I break the uncertainties in Jesus' name. Kur ne jetojmë në turp dhe në faj dhe në pasiguri, në fund ne gjejmë veten të ndirë keq. When we live in these things that we mentioned, in the end we feel bad with ourselves. Ndihemi të dënuar We feel condemned edhe të pavlefshëm. and without any worth. Kjo nuk është e vërteta. And this is not the truth. Ti je një kryevepër You are a masterpiece. në emrin e In Jezusit. Jesus' name. Shumë njerëz thonë si mund të jem unë I suksesshëm. Many people say, how can I be successful? Dikush më tha, pastor, ti nuk e di se si jam rritur unë. Somebody told me, Pastor, you don't know how I have been raised. Dikush mund të thojë, unë jam duke luftuar me një varësi që se di askush. Someone can say that, Pastor, I am fighting with an addiction that nobody knows. Dikush mund të thotë, unë nuk jam I talentuar. Somebody can say, I am not talented. Dikush mund të thotë, unë nuk kam një personalitet të mirë. Somebody can say, I have not a good personality. Edhe unë mund të them punë e madhe. And I say, it doesn't matter. Pse? Sepse ti je një kryevepër e Perëndisë. Because you are a masterpiece. Sepse Krishti banon në ty. Because Christ abides in you. Hedhi poshtë këto gjëra. And leave these things behind. Dikush mund të thotë që unë jam pushtuar nga pasiguria. Somebody might say that I am conquered by the uncertainties. Ndihemi thyer. I feel broken. Jam rob I ndjenjave të këqija. And I am a captive of bad feelings. Dikush një ditë më tha, pastor, unë jam një dështim. Somebody one day told me, Pastor, I am a loser. Edhe dështimi po më torturon. And these failures are torturing me. Nëse fryma e torturës është duke të torturuar ty, If the spirit of torture is coming against you, kjo është një frymë gënjeshtare. this is a liar, this is lie, Vjen nga djalli, nuk vjen nga and it Zoti. comes from the devil, not from God. Në emrin e Jezusit ne qortojmë In Zotin Jesus' të largohet tani. name we rebuke it
command you to live in Jesus' Thuaj name. bashkë me mua në emrin e Jezusit. Say together in Jesus' name. Shpirti i torturës, The spirit of torture, unë të thyj, I break you. largohu nga mendja ime. Leave from my mind. Në emër të In Jezusit. Jesus' name. Unë jam një krye vepër. I am a masterpiece. Unë jam krijuar në Krishtin Jezus I am created in Jesus për Christ vepra të mira. for good deeds. Dhe Perëndia më ka përgatitur që më parë. And God has prepared this before. Unë jetoj në to. And I am living Unë in eci në to. And I walk in this Unë way. fitoj në to në emër të Jezusit. Unë marr fitore nga qielli dhe shpreh sot në emër të Jezusit. And I pull it right now. Unë duhet të nxis sot. I want to encourage you today. Trazoje fjalën e Zotit brenda To teje, have the word of God inside of you. sepse Bibla nuk është thjesht që ta mësojmë për mend, Because the Bible is not only is not to learn it by heart, por është që të transformojë ty. but it is to transform you. Dje ishe duke këshilluar një djalë 18 vjeç që kishte shumë probleme emocionale. Yesterday I was advising a young boy, an 18-year Dhe ai më tha, boy, pastor, unë i di gjitha këto vargje që ti thua për mend. and he has many problems, emotional problems, and he said, Pastor, I know all these verses that you tell me, Por për shkak të mënyrës se si ti po mi thua, but because of the way you are telling me them, unë tani po shikoj transformim. I am now seeing transformation. Që tani merre transformimin në emrin e Jezusit. You can receive transformation this moment in the Qëndro në instant. të vërtetën e Zotit. Stand in the truth of God. Shpallë besimin me zë. Declare your faith with your voice. Unë jam një krije vepër I am a masterpiece, dhe jam krijuar për lavdinë e Tij. and I have been created for His glory. Jam krijuar të qëndroj në vepra të mira I have been created to stay in good deeds, dhe unë do ec në këto vepra në and emër I'm të going to Jezusit. walk in these deeds in Jesus' name. Fillo që të gëzohesh që tani Start rejoicing in this moment. unë jam i vërtet, I am true sepse Jezusi është i vërtet. because Jesus is E true. vërteta e Krishtit The truth of Jesus më bën të lirë. makes me free. Unë jam i bekuar, I am blessed. unë jam i lumtur, I am happy. unë jam i I suksesshëm, am successful. unë jam i falur, I am forgiven. unë jam i sigurt. I am saved. Ky është identiteti im sot në emër të Jezusit. This is my identity today in Jesus' name. Krishti është në mua. Christ is in me. Ai është shpresa e lavdisë. He is the hope of Ai është glory. fitoria ime. He is my victory. Krishti është në ty ndërsa ti dëgjon tani Christ is in you as you are listening right now. dhe unë lutem që zjarri i kësaj të vërtete And I pray that this fire of this truth të trazohet brenda teje në emër të Jezusit. to stir up inside of you in Jesus' Edhe ty name. i çdo ndjenjë negative, And I break every bad feeling, çdo simptom që ka dhimbje në emër të every Jezusit, symptom or pain, çdo që të ligë dhe ta tiqet nga zjarri i every evil frymës thing së let it be burned by the fire of the Holy Spirit. dhe krye vepra e Perëndisë dhe të ngrihet lart, And let the masterpiece of God be raised up. të trazohet si zjarr brenda meje dhe brenda Let teje. it be stirred up as fire inside of Në us. emrin e çmuar të Zotit Jezu In the Krisht. precious name of Jesus Zot, Christ. trazohet këtë zjarr brenda nesh. God, stir up this fire inside of Trazohet, us. Zot. Stir it up, Lord. Sill bukurinë tënde, Perëndi. Bring your beauty. Ne sjellim shëmtinë tonë përpara Teje, Zot. We bring our ugliness Ne before sjellim you, dobësitë tona, Zot. our Ne weaknesses, sjellim mëkatet tona, Zot. our sins. Dhe ne marrim gjakun e çmuar të We Jezu bring them Krishtit, before Zot. you and we receive the blood of Jesus. Haleluja, Zot. Dua të them një gjë. I want to say something. Ne mund ta humbasim vizionin ose shikimin ton si kryevepër. We can lose our vision of us being a masterpiece. Por Ati qellor, But our Father, our Heavenly Father, kur të shikon ty, when he sees you, ai shikon Krishtin në zemrën tënde. he sees Christ in your Ai nuk do heart. ta humbi kur vizionin për ty. The Father will never lose his vision for you. Dhe kjo është e vërteta And this is the truth që do t'ju bëj të jetoni të lirë. that will make you live free. Perëndia të ka krijuar që në barkun e nënës tënde, God has created you in your mother's womb. dhe Perëndia kur krijoi Adamin tha tani është shumë mirë. And when God created Adam, he
said, now everything is good. Ai nuk e ka harruar atë ditë. He hasn't forgotten this day. Ai nuk të ka harruar ty. He has not forgotten you. Kur ti e krijuar në barkun e nënës tënde, When you were created in your mother's womb, ai tha tani është shumë mirë. he said, now this is good. Haleluja. Le të adhurojmë Zotin, le të Let's qoftë. worship God together. Hallelujah. Let's stand and worship. Edhe mendoni që ju jeni një krye vepër. And start thinking that you are the masterpiece. Haleluja. Faleminderit. Zot. Sweet on my soul, you reach my shoe.
Let's put our hands in our head and let's proclaim, I am free. My mind belongs to Jesus. Le të vendosim duart në kokën tonë dhe le të shpalim, unë jam I lirë nga çdo frikë. Mendja ime I përket Jezusit. Frymë e shenjtë depërton në korridoret e mendjes time në emrin e Jezusit. Holy Spirit, break through in my mind. Jesus' name. Take my thoughts. I take every negative thoughts captive now in the name of Jesus. Unë I kap çdo mendim negativ rob tani në emrin e Jezus. Çdo frikë, çdo turp, çdo faj në emrin e Jezusit larg nga mendja ime. Every shame, every fear, every guilty, in the name of Jesus, out of my mind. I am free. Shpalleni. Jezusi kur u përball me djallin, nuk e mundi me mendime, por me goja I foli fjalën e Zotit. When Jesus was fighting with the devil, He didn't defeat him with thoughts, but with word. Proclaim in Jesus' name. Hallelujah. He knows you by your name. He is with you. You are not alone. Ai është me ty dhe ti nuk je vetëm tani në emër të Jezusit si frymë e shenjtë, merr kontroll nuk e më fuqisë e ringjalljes në emër të Krishtit edhe thyrim çdo dhimbje në trupat tanë në emër të Jezusit. Unë shpall shërim në emër të Krishtit zjarrin e frymës së Zotit. Le të na shkojë në shtëpinë tënde, mbushë shtëpinë tënde plot në emër të Jezusit. Mbushë tempullin tënd o Zot. Fill your temple with fire in Jesus' name. Hallelujah. Holy Spirit, come. Fill us. Fill us. Fill us, Holy Spirit, with victory. Fill us. Fill us, Holy Spirit. Le ti ngrejmë duart lartë, le të kërkojmë më shumë nga frymë e shenjtë, më mbush frymë e shenjtë. Unë ndjej prezencën e Zotit tani. Ai është duke e manifestuar. Thuaj Zotit, Zot, më mbush plot. Holy Spirit is here now.
provë. Kërko më shumë derisa ti të shikosh çlirin, derisa ti të ndihesh gëzimin e Zotit. Till you feel the joy of the Lord is your strength in your body. In Jesus' name, feel it now. Take it. It's yours. It's free. Take it in Jesus' name. Hallelujah. Mere është për ty dhe është falas. Mere me emrin e Jezusit. Hallelujah. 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 Pavarësisht të gjitha të metave që ti mund të kesh, pavarësisht dobësive që ti mund të kesh, Krishti është në ty. Ai e di se kush je ti në të vërtetë. Halleluja. Frøs. Frøs.
Thuri lavdi Zotit me gojën tënde. You can speak praises to God with your mouth. Njëra ditë I flet ditës tjetër për lavdinë e Perëndis. Bibla thotë që njëri angjëll The Bible says that one angel I vërtet angjëllit tjetër, says to the other angel, çfarë të thuash? what are you going to say? Thuaj lavdi. Say glory. Jepi lavdi Zotit. Give glory to God today. Ti japësh lavdi Perëndis To give glory to God, është një gjë shumë e rëndësishme. it is an important thing to do. Populli I Izraelit The people of Israel, kur ndodhen përpara mureve të Jerikos, when they were before Jericho walls, ata nuk luftuan, they did not fight. ata lavdëruan. They praised. Jepi lavdi Zotit. Give God. Mos lufto hiç. Don't fight. Thjesht jepi lavdi Zotit. Just give glory. E ndërsa ti jep lavdi Zotit, And while you give glory to God, ai do vi do pushtoj jetën tënde. He's going to conquer your life. Ai do vi do shëroj trupin tënd. He will come and heal your body. Unë duhet të lutem për dy persona që kanë kërkuar lutje I për want to shëndet. pray for two people that have asked us for prayer for healing. I pari është Paulo që ne kemi lutur edhe të tjera për The tumorin e first tij. one is Paulo, the little boy. We have been praying for him for a long time. Gjithashtu është edhe Ani, është djali që shërben Zotit në Tepelen. And we are going to pray also for Ani. He is the boy who serves in the city of Tepelena. Edhe nëse dikush tjetër ka një dhimbje, And even if somebody else has pain in his body, le të lutemi për shërim. let's pray for healing. Zot Jezus, ne lutemi sot që ti do shtrish dorën tënde mbi këta trupa e ne shpalim shërim. Ne të falenderojmë dhe ne të lavdërojmë ty se ti je shërues. Ti je shërues, Zot, faleminderit Jezus. Gjithë shërim sot. Thuaj Zot, unë të falenderoj që ti je shërues. Derdhe dhe shërimin mbi trupin tim tani në emër të Jezusit. Unë e marr shërimin. Nëse ke dhimbje stomaku tani, vendos dorën në stomakun tënd dhe thuaj, unë e marr shërimin. If you feel pain in your stomach, put your hand and say, I receive healing in Jesus' name. Hallelujah.
Holy Spirit, drive
us awaken, Lord is in this place, Lord is in this place. Fryma e Zotit është në ju. Na preko, na mush Lord. Fryj kockave të thata, Zot. Fryj lukinët në emrin e Jezusit, Zot. Fryj kishës në Shqipëri, Zot, në emrin e Jezusit, Zot. Fryj çdo besimtari që ndihet pa jetë, pa kërcim, që ndihet në frikë. Fryj në emrin e Jezusit, fryj me shenjë, edhe le të mbushe plot me jetë, Zot. Le të çojë në këmbë, Zot, e le të jetë një ushtri e madhe, Zot. Fryj me shenjë. Fryj, Zot. Fryj, Zot. Fryj me shenjë. Le të lutemi që fryma e Zotit të fryjë mbi kishën e Tij. Let's pray for the Holy Spirit to fall in this church. Edhe kockat e thata And the dry bones të marrin jetë, will get life. edhe të ngrihen, And they will raise up. dhe të ketë një ushtri të madhe. There's going to be a great army. Zoti nuk do një ushtri të vogël. God doesn't want a small Zoti army. nuk do që ne të jemi pak. God doesn't want us to be Zoti do small. që të jemi shumë. But God wants us to be a lot. Le të shplasim shumë në So emrin e let's Jezusit. speak big in the name of Jesus. Ushtri në emrin e Jezusit. The army in the name of Jesus. Jetë në emrin e Life Jezusit. in the name of Jesus. Halleluja, Zot. Faleminderit, Zot. Derdhe Thank you, fuqinë, Lord, Zot. for Derdhe your fuqinë. power and your glory. Zot, ne lutemi për ëndra, për bekime, Zot. We pray, Lord, for dreams, Derdhe shiun e fundit që është profetizuar të jo e for your mastering as Joel prophesied. në emrin të shenjtë, Zot. In your holy name, Lord. Ne flasim jetën tënde, We speak life, me Lord. kishën tënde në Shqipëri. In your church, Lord. Në emrin e Jezusit. Jesus. Ne lutemi që do ketë ëndra që Jezusi do shfaqet në këtë muaj në ëndra. We pray that in this month people are going to see dreams of Jesus. Edhe ata do kthehen dhe do pendohen. And they're going to come back. Ne duhet të çlirojmë sot We're going to release today frymën e pendimit mbi the kokën spirit of shqiptare. repentance in this nation. Frymë nga të katra anët e errave sot. Open, spread on 4 ways, Lord. Ashtu si fryve sot mbi lukinën e kockave të thata, As we grew in the valley of the dry bones, sot unë lutem frymë i Shqipërinë në I emrin e pray Jezusit. today. Fryzë. Ne i themi veriut, We say to the north, kthej në emër të Jezusit. come back in the name of Jesus. Ne i themi lindjes, We say to the east, kthej në emër të Jezusit. come back in the name of Jesus. Ne i themi jugut, We say to the south, kthej në emrin e Jezusit. come back in the name of Ne i themi Jesus. perëndimit, We say to the west, kthej në emër të come Jezusit. back in the name of Në Jesus. emrin e Jezusit, In the name Shqipërinë, of qenë Jesus, të sot, në Albania, emrin come e back. Ne lutemi për vizitën We tënde, pray for revival, Lord, në emër të Jezusit. in the name of Jesus. Halleluja. Më shumë, More, Lord. më shumë. Halleluja.
Shfaqu Zot. Shfaqu Zot. Nëse deri në sot ti nuk e ke parë Zotin, nëse deri në sot nuk e ke dëgjuar zërin e Tij, thuaj sot Zot më fal. Say today to the Lord, speak to me if you haven't heard him, if you ever seen him. Thuaj Zot, Zot më shfaq. Say to him, show yourself to me. Bibla thotë që Jezusi është shfaqur, I ringjallur. Bible says Aleluja. Jesus was shown, resurrected. Varri nuk mund ta mbante dot. The grave couldn't keep him. Faleminderit Zot. Thank you, Lord. Shfaqu Zot. Show it to us today. Shfaqu Zot në komin shqiptar. Show yourself to the nation, Shfaqu Lord. në kishën tënde Zot. Show yourself to the church, Lord. Shfaqe në vim tënde Show Zot. your glory, Lord. Shfaqe prezencën Show tënde your Zot. presence, Lord. Shfaqe zjarrin e Show frymës your Zot. Ne të thrasim Ty Zot në gjithë zemrën tonë Zot. Ne të adhurojmë Zot, ne të lavdërojmë, ne të bekojmë Ty Zot. Aleluja. Faleminderit Jezus. Faleminderit Zot. Aleluja Zot. Faleminderit për mëshirë. Faleminderit për me Zot. Aleluja. O Zot, na mbush me vaj. Na mbush me vaj. Aleluja Zot. O Jezus. Aleluja. Aleluja Zot. Aleluja. Faleminderit që Ti na ke shëndruar me qafën e birit të Amen. shmurë. Amen. Aleluja. Faleminderit Zot që ne mund të përgatitemi Zot. Dhe mund të mbushim lampat me vaj vetëm për shkak të qafës Amen. të Krishtit. Amen. Aleluja. Thank you Jesus. Faleminderit Zot. Aleluja Zot. Faleminderit Zot për shpengimin Zot. Faleminderit që emrat tanë janë shkruar në librin e jetës Zot. Dhe Ti u gjende idej Zot për të hapur librin e jetës Zot dhe për të thyer vullat. I vetmi qenë që ka të vetë. Amen. I vetmi qenë që u therë Aleluja. për shpengimin tonë. Dhe ne nderojmë gjakun e Krishtit. Jezus. Nderojmë. Aleluja.